Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden niset sot për në Itali për të zhvilluar takime me liderët e grupit të 7 vendeve më të industrializuara që synojnë rritjen e presionit ndaj Rusisë për luftën e saj kundër Ukrainës dhe Kinës për mbështetjen e saj ndaj Moskës dhe kapaciteteve të tepërta industriale. Krerët e G7-s mbërrin në samit teksa përballen me njësër problemesh në vendet e tyre, edhe pse ata kërkojnë zgjidhje për shumë nga problemet më urgjente në botë. Udhëheqësit e G7-s do të shpallin sanksione të reja dhe kontrole eksporti kundër Rusisë, që synojnë entitete dhe rrjete që ndihmojnë forcat e presidentit Vladimir Putin që të vazhdojnë luftën në Ukrainë. Njoftoj të martën zëdhënësi shtëpisë së bardhë John Kirby. Ne do të vazhdojmë të rrisim kostot për makinën ruse të luftës, deklaroi zëdhënësi i shtëpisë së bardhë.